Banesa e babait kreut Partisë Demokratike Ngjiro Kastër, Roland Beko, është bërë objekti një sulmi me lëndë plasëse. Mes natën e mbrëmshme në lagjen Kordoc të fshatit Lazarat, tek porta jashtë me oborit të shtetas Situsen Beko, është edhur nga jashtë portës në obor një kallëp tritoli me fitil të ndezur. Nga shpërtimi lëndës plasëse janë shkaktuar dëmtimet të pjesëshme të lamarinës së portës së jashtë me të oborit. Nga shpërtimi nuk ka asnjë të lënduar dhe nuk ka dëme materiale në banesë. Sa kaq, burime pranë policisë së Gjirokastrës bëjnë me dije se edhe ditë më parë në oborin e Hysen Bejkos është gjetur një sasi lëndë plasëse. Në vendngjarje kanë shkuar shërbimet e policisë dhe grupi hetimor ku vjojnë veprimet për zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe më pas kapjen e autorëve. Kryeu Partisë Demokratike për Gjirokastrën, Roland Beko, i kontaktuar nga një report, ka pohuar se nuk ka dieni për autorët dhe se ndodhet në polici për të marrë më shumë informacion. Ky është rasti i dytë i shpërthimeve me tritol në fshatin Lazarat, teksa pak ditë më parë objekt sulmi ka qenë një shtyllë elektrike. Në të njëjtën kohë, gjatë kësaj jave në Lazarat është qelluar me armë automatiku edhe një postblok policie, ndërsa nga ana e policisë janë sekuestruar rreth 12 kg lëndë plasëse e llojit tritol.